Shqipëria është vendi më skandalos i gjithë komunitetit të Këshillit të Evropës. Nuk e them unë këtë. E thonë shifrat, të cilat kanë alarmuar Komisionin për parandalimin e torturës së Këshillit të Evropës. Dhe këtu nuk flasim për SPAK, unë flasim për gjithë sistemin tonë, për mënyrën si funksionon drejtësia jonë. Jemi në fund të listës me një diferencë nga tjerët për paraburgimin, pra për burgosjen e njerëzve pa gjyq. Dhe numri i njerëzve që gjenden sot në burg në Shqipëri, pa qenë akoma të dënuar, të cilët në kuptimin e Kushtetutës Republikës Shqipërisë dhe të konventës europiane për të drejtat e njeriut, është më i madh se numri i atyre që janë në burg të dënuar. Pra këta janë të pafajshëm sipas Kushtetutës dhe sipas konventës së drejtave të njerëzit, por janë në burg. E dini ju sa janë këta? Nuk e dini. Sepse tenxheret, fjalën burg, fjalën vjedhje, fjalën hajdut, e kanë si kripën piperin edhe salcën në çdo lloj gjelle. Ne kemi 4.492 qytetarë në burget shqiptare. A e besoni do t'ju që nga këta vetëm 1.895 janë të dënuar? Çfarë është kjo?